Besimtarët e krishterë ortodoks këtë të diel kujtojnë një nga shenjtorët më të mëdha të kishës, Shën Parashqevin, e cila në komunikimin e përditshëm njihet me emrin Shën e Premtja. Ajo lindi në rrethinat e Romës në vitin 117 pas Krishtit nga një familje e pasur që besonte në besimin e krishterë. Në moshën 20 vjeçare mbeti jetime pas vdekjes së prindërve. Pasurinë që trashëgoi nga prindërit dhe fitimet që ajo nxirrte nga kjo pasuri u ofronte njerëzve në nevojë. E kjo ishte një shprehje natyrshme e besimit të saj. Shën e Premtja u angazhua në veprën e përhapjes së besimit të krishterë, jo vetëm në qytetin e Romës dhe rrethinat e tij, por edhe në vende të ndryshme të botës, kryesisht në zonën e Mesdheut. Kështu tek ajo u ndërthuret besimi dhe veprimi duke e bërë një nga personat që ndikojnë në jetën e qytetit të Romës. Ky fakt bëri që të mos shihej me sy të mirë nga kundërshtarët e besimit, e për këtë arsye e çuan deri para perandorit Anton, i cili kërkoi të shpjegonte për misionin dhe fermentarinë e saj. Kur dëgjuan dhe konstatuan vendosmërinë e saj për besimin e krishterë, perandori vendosi ta torturojë në një kazan me vaj përvëllues, por në mënyrë të mrekullueshme, shenjtorja doli e paprekur nga nxehtësia e vajit. Ky fakt e bëri që të pendohej e të kërkoi nga shenjtorja që të pagëzohet me hirin e perëndisë. E kështu ndodh. Perandori Anton pagëzohet i krishterë. Pa kohë më pas ai vdes e vendin e tij e zë Marc Aureli, i cili ishte edhe më i dhunshëm, edhe më i egër se perandori Anton. Ai urdhon varësit e tij të gjejnë tortura për të trembur e detyruar Shën Parashqevin të mohoj besimin e saj te Krishti. Kështu njëri e vendos midis gjarprinjve, por çuditërisht dhe mrekullisht shenjtorja nuk pëson gjë. Duke parë faktin që çdo lloj veprimi nuk mund të sillte rezultat, vendosin t'i presin kokën. Kjo ngjarje e tmerrshme dhe e dhimbshme ndodhi më 26 korrik të vitit 138 pas Krishtit, në një moshë fare të re. Kujtimi i saj dhe kishat e ndërtuara për nder të saj janë panumërta, e jo vetëm kaq. Shumë kishat e saj janë mrekullibërëse. Një e tillë gjendet në fshatin Qet të Kavajës, e cila i rezistoi tmerrit komunist e për shumë besimtar, jo vetëm të besimit ortodoks, është kthyer në një vend lutjesh, faljesh e mrekullish. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik kremtojnë sot ditën e Shën Joahimit e të Shën Anës. Joahimi ishte bashkëkort i Anës, dhe një mrekulli e perëndis u dha atyre një fëmijë, e cila ishte Maria, nëna e Jezu Krishtit. Të dhënat historike për Joahimin dhe anën janë të pakta, por tradita thekson se ata jetuan në Galile. Joakimi ishte një njeri fisnik e i ndershëm, gjithnjë i gatshëm për të ndihmuar të tjerët, po ashtu edhe Ana, përmendet si një grua e dhemshur dhe shumë e dashur. Ata vendosën të shkojnë për të jetuar në Jeruzalem, por nuk u pranuan fillimisht pasi Ana nuk mbetej shtatzën. Joakimi u tërhoq në shkretir e për 40 ditë me radhë agjëroi e u lut për faljen e mëkateve të tij. Pikërisht në këtë kohë, engjëjt e Perëndisë i shfaqën Joakimit dhe Anës, duke u premtuar atyre një fëmijë. Ana ishte në moshë të madhe dhe lindja e një fëmije ishte me të vërtet mrekulli. Sot besimtarët katolikë si në vendin tonë ashtu edhe në botë kremtojnë ditën e këtyre dy shenjtorëve të veçantë, të cilët lidhen drejtpërdrejti me familjen e Jezu Krishtit.